Policia ka kapur 41 kg heroin që po transportohej nga një 31 vjeçar, bëhet fjalë për shtetasin Armando Papa nga Fushku, që është arrestuar në flagrancë dhe shpallur në kërkim një tjetër person i akuzuar si bashkëpunëtor. Kamermal vije normal përshëndes, më tepër detaje të këtij operacioni të policisë. Si ka rënë në gjurmë të kësaj sasie heroine policia dhe cili është shtetasi tjetër i shpallur në kërkim? Bëhet fjalë për një operacion të policisë së kryeqytetit, saktësisht sektorit kundër krimit të narkotikëve, ku tashmë kanë arrestuar 31 vjeçarin Papa, ku nga vëzhgimet në teren në fakt dhe nga vëzhgimet e agjentëve të policisë në teren kanë bërë të mundur sekuestrimin më pas të sasisë prej 41 kg heroin, një lëndë narkotike, duhet thënë, e cilësuar nga lëndë narkotike të rënda sa i takon përdorimit të këtyre lëndëve narkotike, ku 31 vjeçari ka qenë në vëzhgim nga oficerët policisë dhe gjatë operacionit është arrestuar pranë rreth rrotullimit të Rinasit, ku dyshohet në fakt se personi tjetër i cili është shpallur në kërkim ka qenë dhe organizatori sa i takon trafikimit të lëndëve narkotike. Ky ka qenë një operacion i zhvilluar nga drejtoria e trafiqeve në policinë e Tiranës, ku 31 vjeçari është arrestuar, ndërsa pritet në fakt që policia të krijojë të ketë edhe operacione të tjera sa i takon arrestimit të personit tjetër që tashmë është shpallur në kërkim nga policia. Kur flasim për Armand Papën me origjinë nga Fushkruja, Fushkuqja, ndjes, a ka lidhje me Ervis Martinajn? Jo, si Bora, nuk është ky një informacion, po themi, konfirmua, bëhet fjalë në fakt për një 31 vjeçar i pasketuar deri më tani nga policia, si person pa precedens, duhet thënë një person që rezulton pa precedent penal. Ky person ka qenë nën vëzhgimin e policisë, po themi të policisë operacionale, sa i takon trafikimit të lëndëve narkotike, ku si kundër e përmëndëm, edhe në bazë në fakt edhe të konfirmimit zyrtar të policisë të Tiranës, aty është sekuestruar sasia prej 41 kg heroin, ndërsa personi tjetër i shpallur në kërkim ende nuk dihet identiteti i tij, por policia është mjaftuar vetëm me inicialet e tij dhe tashmë pritet në fakt që të zhvillohet operacione të tjera sa i takon kapjes së këtij personi si një nga personat e dyshuar në trafikimin e lëndëve narkotike. Kujtojmë që vetëm disa ditë më parë policia e shtetit ka zhvilluar një tjetër operacion të madh ku ka ku ka sekuestruar po themi doza të mëdha të kokainës, heroinës apo edhe kanabisit, ku persona të në grupe të ndryshme, trafikonin lëndë narkotike kryesisht në pranë gjimnazeve të kryeqytetit dhe në 11 zonat të ndryshme të Tiranës, ku ky operacion i zhvilluar ka qenë një operacion i madh i zhvilluar nga policia e Tiranës. Ermal, të pyes edhe për një çështje tjetër. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar konfiskimin e pasurive të dy vëllezërve shqiptar, të cilët janë arrestuar në Spanjë me akuzën e trafikimit të qeneve njerëzore, po ashtu edhe për trafik droge. Cilët janë vëllezërit shqiptar dhe nëse mund na thuash për çfarë pasurie bëhet fjalë? Bëhet fjalë për dy pasuri të vëna në sekuestro nga prokuroria e kryeqytetit, pasuri një apartament dhe një automjet luksos në pronësi të vëllezërve Ariel dhe Olton Legisi. Këta dy të fundit në fakt janë arrestuar në qytet në Spanjë në vitin 2018 me akuzën e trafikimit të qenieve njerëzore dhe shfrytëzimit të prostitucionit. Fillimisht prokuroria e kryeqytetit ka kërkuar informacion në Spanjë, ku më pas nga informacioni mbritur në vendin tonë ka rezultuar se pasurit e evidentuara në pronësi të vëllezërve Legisi nuk justifikoheshin me burimin e të ardhurave dhe për këtë prokuroria fillimisht ka kërkuar sekuestrimin e tyre. Ndërsa në ditën e sotme, prokuroria e kryeqytetit pas verifikimeve dhe verifikimeve të mundshme hetimore ka dalë në konkluzioni se një apartament dhe një automjet në pronësi të vëllezërve Legisi apo dhe familjarve të lidhur me ta nuk justifikoheshin me burimin e të ardhurave dhe për këtë i ka kërkuar gjykatës konfiskimin e tyre dhe kalimin për llogari të shtetit. Do të jetë, po themi, gjykata e Tiranës, e cila pritet të vlerësojë kërkesën e prokurorisë. Në rast se do të pranohet kjo kërkesë, atëherë pasuritë do të kalojnë për llogaritë të shtetit, pasi sipas prokurorisë ato nuk justifikohen me burimin e të ardhurave dhe ka dyshime se janë krijuar nga aktiviteti kriminal që vëllezërit Legisi ushtronin në shtetin e Spanjës. Ermal Via, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.